Me këtë postim në Facebook më 3 gusht, kryeministri Rama lajmëroi se në kryeqytetin e Shqipërisë, në arenën kombëtare, do të luajë ajo që u quaj si ndeshja e luksit mes Partizanit dhe Romës, ndërsa i uroi mirëseardhjen sërish trajnerit José Mourinho që nga Tirana ka kujtime të bukura. Prej këtij momenti, për 9 ditë me radhë, rrjeti i radiotelevizionit shqiptar përcolli për shikuesit një transmetim shumë dimensional që nga kronikat e lajmeve në edicionet informative ku gazetarët shkuan për te një ndeshje sportive, duke analizuar ndikimin e një ngjarje të tillë në ekonomi, turizmin dhe marketingun për Tiranën dhe Shqipërinë. Të ftuar të shumë të profileve të ndryshme në studio e deri në lidhje direkte me gazetarët dhe një staf teknik të shpëndar kudo. E padyshim maratona televizive 12 gushtit, dita e ndeshjes Partizani Roma e cila u kthye në kryefjalën e këtij mbulimi televiziv prej profesionistësh, që nga raportimet e vazhdueshme në teren e deri tek të ftuarit e një pasnjëshëm në studion e RTS 24. Të ftuar me klub apo me trajner në qytetit në një ditë në pikun e pushimeve të veta, një ngjarje sportive dhe televizive kjo që kulmoi me transmetimin e ndeshjes Partizani Roma për të gjithë shikuesit dhe sportdashësit ekskluzivisht në RTS 1 dhe RTS Sport.